Eri ona është 20 vjeqe. Sla, kujt pa i tregu? Sot jam 20 vjeqe dhe jeta më dhërret, është një këngë shumë e... Po, a? Po. Mo e nëmenë që të se 20 vjeqe... Që jeta të ka po të dhërret, ne pastaj... Po për këngë që tha, se kur ka hlumtu për ty dhe kur i ka ndëgju këngë, pastaj i ka ronë menë që ato këngë në tuat. Po. Se normal për një 20 vjeqe, është problemi... Cilin vit është ajo më zjarë, a që shke diqka tre... Aji është i 63-shit. Po të pysë për atë Ford Mustangën që e ki. 63-shit. Më duket se është dikute 2005, mos ga boj? 2005, mundet me qenë, po 2005, 5 vjeqe. 5 vjeqore, dhe do me thune mboj kongën mëndë. Dhe atër YouTube-ist për nejke ty. Jo, më ka punu si shkime të. Që si në Shqivri të vëtë shkeme të... O, pra! Po, ndryshojmë pozicionin, nuk po flasi si juve... A, bojmë qashtu? Qashtu. Pra, fillimisht do të dëshiroj të të bëja pytjen se a të mungojnë koncertet. Po, mungojnë bre shumë. Qa të mësoj një një përgjigje, si më dhëmë, pasha familjen bol. Pasha familjen bol? Bol. E bol atërë, e lash, nuk e... Jo, bol kishe mjaft. Kishe mjaft, dhe dhim po... Bol e kemi dhe neve, që themi. Bol, bol, bol. Shqo që e lash këtu, dhe po këthehem nga të Tirana ta një përvërsi se... Këthehem bazë. Po, këthehem në bazë. Pa tjetër që më mungojnë... Pa tjetër që më mungojnë koncertet, nuk diskutohet. Festivalet... Festivalet më mungojnë, por në një mënyrë tjetër, kurse koncertet po të mungojnë shumë, sepse festivali ke gjithmonë atë ndjesin e konkurencës, ndjesin që është një emocion ndryshe dhe ndonjërë është, jo gjithmonë merë atë emocionin që ti do, sepse është gjithmonë gara që ty të bënë, kurse emocionin koncertit është shumë i bukur, sepse ti e lirë, të bështë qëfar të duash, me publikun, publiku këndon këngët të tua, i nje këngët të tua, edhe ti edhe mund të egzagjerosh në thonjza, mund të e lirë të bështë qëfar të duash, kurse festivali ka ca kriteri që duhet, puna mungojnë, po. A pe vreni që s'po flasë? Mungove, kështu të...